Në negotin sot u protestua nga ana e vreshtarëve të këtij rajoni. Ata shprehën revoltën e tyre për shkak siç u shprehën të çmimeve të ulta të blerjes së rrushit dhe sjelljes ignorante të bodrumeve të verës, të cilët me çmimet e ofruara i demotivojnë vreshtarët. Ministri i Bujqësisë Arjanit Hoxha u garantoi protestuesve se i gjithë rrushi i prodhuar do të blihet. Edhe kjo protest u ndërprer pas bisedave që i zhvilluam. Kjo është mënyra dhe metoda e qeverisjes të cilën e kemi imponuar prej në fillim duke qenë afër bujqve për të ndigjuar problemet e tyre. Normalisht për shumicën e informacioneve që ata nuk ishin informata i njoftova, se sot janë shpallur edhe çmimet nga blerësit respektivisht kantinat e verës dhe çmimet janë solide, janë më të mira me mbi 80% në krahasim me vitin e kaluar. Informuam edhe për masat shtesë që i kemi dhënë për pjesën e grumbullimit të rrushit, të të njëjta do vazhdojnë si mbështetje dhe shpresoj që këtë vit mos i kemi problemet e vitit të kaluar dhe i garantova që deri në kilogramin e fundit do të mblihet gjithë rrushi që është në territorin e Republikës Maqedonisë Veriut. Ministri i Bujqësisë Arjanit Hoxha, i cili shkoi t'i takoi protestuesit, u dakordua që protesta të ndalet dhe deri të mërkurën do t'ju jepen përgjigje kërkesave të tyre.